Leximi i Ungjillit shenjt sipas Mateut. Në atë kohë, kur Gjoni dëgjoi në burg për veprat e Krishtit, dërgoi nxënësit e vet për ta pyetur: "A jeti ai që do të vi, apo duhet të presim një tjetër?" Jezusi i përgjigje: "Shkoni e tregoni Gjonit çka po dëgjoni e çka po shihni. Të verbrit po shohin, të sheptit po ecin, të gërbulurit po pastrohen, të shurdhërit po dëgjojnë, të vdekurit po ngjallen, të varfërve po u predikohet ungjilli. I lumi ai që nuk e bjerë besimin në mua." Kur shkuan ata, Jezusi filloi të flasë turmës për Gjonin: "Çka dolët të shihni në shkreti, kallamin që luhat era, apo çka dolët të shihni, njeriun që veshet në petka të bukura?" Që, ata që veshen me petka të bukura, ata banojnë në palate mbretërore. Po, pse atë her dolët të shihni një profet? Po ju them, edhe më tepër se një profet, sepse Gjoni është ai për të cilin shkrimi shenjt thot: "Ja, unë po e dërgoj lajmëtarin tim para teje, që ta bëj gati udhën tënde para teje." Për një mend po ju them, ndër ata që u lindën prej grash, nuk u ngrit as një më i mall se Gjon Pagëzuesi, megjithatë, më i vogli në mbretërinë e qiellit është më i mall se ai. Fjala e Zotit.